E pa zakon të shtë historia që do sjell në vëmendjen tuaj, bëhet fjalë për prodhimin e automatikut të Gjevdet Mustafës. Arma e prodhimit Amerikan e përdorur nga banda vrase vlerësohej nga autoritetet e kohës si një rast i mirë e një mundësi reale për të nisur nga prodhimi armëve perëndimore. Më shumë se inovacioni i rastit, futja në linjën Made in Albania e prodhimit të armëve të mbritura nga Matan Atlantikut, shfaqja ishte një sfidë rëndësishme politike. Krerët e kupolës shtetit komunist mendonin për t'i hedhur në eksport këto prodhime. Pak a shumë ky ishte sfondi në të cilin nisi nga puna projekti për prodhimin e automatikut ka po bandës Gjevdet Mustafa. Në përmbushjen e këtij projekti, një herazi me angazhimin e uzinave dhe kombinateve ushtarake, morën pjesë rreth 1000 inxhinierë specialist nga më të mirët e sistemit të industrisë mekanike të vendit. Unë do sjell në vëmendjen tuaj rrëfimin e inxhinierit Skënder Gjafa, i ishte drejtori i uzinës së artilerisë dhe një nga konstruktorët e automatikut model Mustafa, njëri nga më të njohurit e industrisë ushtarake dhe ndër protagonistë të projekteve për prodhimin e armëve të perëndimit në kohën e regjimit komunist. Bujoni kureshtar dhe më dëgjoni disa çaste. Një histori e vjetër e harruar tashmë, kur jetojmë në kushte tjera. Projekti 84 ishte një nga nismat e rëndësishme që iniciojë udhëheqje lartë për të zbatuar sistemin e industrisë ushtarake. Dikun mesin e viteve 80, ishte periuda kur krerët politik promovonin moton Shqipëria as lindje dhe as perëndim. Asaj do t'i përgjigjej edhe strategjia e industrisë ushtarake. Projekt 84 ishte një nga sfidat e saj. Ishte koha kur kishim kopjuar gati tërë arsenal në armëve të vendeve të Traktatit Varshavës dhe synonim të provonim produktet e vendeve të NATO-s dhe diçka bëm. Për të mbritur deri te ky produkt u deshën gati 20 punë. Ishin me qindra inxhinierë, specialist, konstruktor e mjeshtra prodhimi, që vunë emrin e tyre në patent me këtij produkti. Vetëm numri inxhinierëve që u morën me konstruktimin e armës dhe linjave të prodhimit arrinte aty te 250 vet. Shumë të tjerë, mjeshtër prodhimi e konstruktor, punuajnë për muaj me radhë për të mbritur deri te produkti që i kishin premtuar partisë dhe vëdhëqjes politike. Aso kohë çdo gjë bëhej në kushtet e një sekreti të jashtëzakonshëm. Gjithsesi, nga gjithë ajo mori njerëzish e specialistësh që punuan për muaj me radhë, dikush e nxori sekretin. E vërteta është se P84 është një riprodhimi automatikut që u kap Gjevdet Mustafës gjatë zgjesimit të bandës në vjeshtën e 82-shit. Nuk bëi fjalë për modifikim, por për prodhim. Ishte një urdhër politik mbi bazën e cilit u ndërtua tërë projekti. Vetë Enver Hoxha rekomandoi prodhimin e automatikut Gjevdet Mustafës në Shqipëri. Mjaftoi kaq për të ndezur tërë motorët e sistemit të industrisë ushtarake. Specialistët më të mirë të saj fillimisht morën kopjen që ishte në Muzeun e Ministrisë së Brendshme. Prej aty filluan grupimet e punës. Gjithçka drejtohej nga Instituti nr. 6 i destinuar për teknologjinë ushtarake. Mandej modeli u përkthye në 10 projekte. Automatiku Gjevdet Mustafës ishte një prodhim artizanal. Ky ishte konkluzioni parë që bën specialistët pas analizave shkencore të modelit. Prodhimin linjë teknologjike në këtë rast bëhej shumë i vështirë. Madje duhej të ngati i pamund, të paktën për kapacitetet që ne posedonim në atë kohë. Debatet e mëtejshme na çuan nevojën e thirrjes së specialistëve tuaj. Prania e tyre ishte domosdoshme. Me informacionet që kishim, përzgjodhëm 3 specialistë italianë, nga më të mirët e fushës së prodhimit të armëve në rrugë artizanale. Për ta u krijuar një repart special në zonën e Pradashëshit. Ishte kjo një strukturë sekrete e uzinës së Çakinit në rrethin e Gramshit. Ata për muaj me radhë bën me 10 eksperimentime, të gjitha në rrugë artizanale, për të prodhuar pjesë të këtij lloji automatiku. Çfarë u kërkua prej tyre? Më në fund u realizua. Madje nuk u prodhua një, por 5 automatik P84. Gjithsesi kjo ishte vetëm një pjesë e punës. E para se automatiku që mundën të riprodhojnë ata, kishte jo pak defekte e pasaktësi. Tjetra kishte të bënte me faktin se nuk kërkohej të prodhoheshin thjesht një automatik që të ngjasonte me atë të Gjevdet Mustafës, por synonim krimin e teknologjisë për të prodhuar në seri P84. Në qoftë se në Pradashesh u bë eksperimentimi me 5 automatik të parë, implementimi linjës teknologjike u shtyrë në 10 ndërmarje të ushtrisë dhe tjerat sistemi të industrisë mekanike të ekonomisë. Gjithçka në këtë sipërmarrje drejtohej nga grupi inxhinierëve të caktuar për këtë projekt në Institutin nr. 6, që kryesohej nga inxhinieri i talentuar Ilir Andoni. E vërteta është se ka qenë një sipërmarrje jashtëzakonshme, në cilën janë angazhuar shumë nga kombinatet dhe uzinat mekanike të vendit, sipas profilit
dhe kushteve teknologjike që afrohen. Trupi PT-4 su prodhua në uzinë e autotraktorëve në Tiranë edhe në kombinatin e Poliçanit. Shuli u realizua në uzinë e çekinit në Gramsh dhe atët instrumenteve Petropapi në Korç. Karikatori në uzinë e artilerisë, fisheku 9 mm në kombinatin e Poliçanit. Baruti në uzinë e mjekësit. Aty nga fundi vitit 86, prodhimi u fut në linjë teknologjike. Për kohën ishte një arritje madhe, por u kalua pa bujë. Madje gjithçka u rezervua top sekret. Më shumë se një produkt ushtarak, automatiku PT-4 ishte menduar për t'i dhënë impakt të eksportit. Qëllimi ishte për t'u futur në trafikun e fshehtë të armatimit. Deri në fundin e viteve 80 u prodhuan rreth 4000 automatik PT-4. Objektivi i qeverisë komuniste synonte të prodhoheshin mbi 2000 tillë në vit. Gjithnjë me synim eksporti, i cili siç flitej i nënzën atko ishte me shumë interes. Por rrethana tjerë dhe në ndërprenë procesit. Unë majmënd që kylloj automatiku u demonstrua për herë parë në paratë në vitit 94. Aty, Ministri Mbrojtjes Safet Zhulali u prezantoi dhe ushtarakve Amerikanë. Është autori afrimima i që ka realizuar bashkëbizedimin me inxhinierin Skënder Gjafa, e ndërkohë e publikuar edhe nga panorama.com.pikal. Edhe nga raportet e CIA-s, mësojmë se në Verhoxha gjithë financat i vurin shërbim të armatineve dhe ushtrisë, dhe nga Amerikanë situata ndiqej me interes. Si pas dokumenteve të vitit 1953, të gjithë meshkujt shqiptar që arrijnë moshe 20 vjeç, duhet kryen shërbimin ushtarak, pa marrë parasysh gjendje shnetësore, apo faktin se lën familjet e tyre pa meshkuj, për të punuar dhe siguruar ushqimin. Elemente besuar ose komunist qëndrojnë në qendrat e instruktimit, ndërsa të bitë ishte pasur dhe ose atyre që kanë kundërshtuar regjimin komunist, stacionohen në vendet largëte të izoluara. Tyre të fundit u censurohet korrespondenca dhe vazhdimisht monitorohen në isit e tyre. Para se ushtarët e rinj të nisen në postet përfundimtare, atyre u jepet uniforma. Uniforma të reja u jepen bive të antarëve të partisë dhe më të vjetra u jepen bive të ishkulagëve dhe ishtrektarëve. Kur lirohen nga ushtria, ushtarëve nuk u jepet ushqim as transport për rrugën e kthim. Në dimërin e vitit 50, disa ushtarë nga Elbasani u liruan Leskovit, duke ecur për shtëpit në malin e qarrës pranë kolonjës. Dy prej tyre u hëngër nga ulqiri dhe një tjetër vdiq nga ekspozimi ndaj motit tash për dimro. Mes manifestimeve të organizuara për 29 nëntorin 1950, përvjetori gjashtë i çlirimit të Shqipërisë, ishte edhe parada ushtarake në bulevardin e Tiranës. Aty mori pjesë dhe ushtria krye qytetit me rreth 7-8000 njerëz, e drejtuar nga general Spiro Mojsiu. Rreth 100 oficer marshuan fillimisht, të ndjekur nga trupat këmsorisë, që ishin ndarë në 4 regjimente. Dy prej regjimenteve kishin rreth 1000 njerëz të armatosur me pushk, të ngjashme me modelet italiane. Në mjetet e blinduara u shfaqën 10 tanke sovjetike, gjysmë të lehtë, me automatik në kullon rrotulluese. Kjo ishte ushtria shqiptare në fillimet e saj.